Sot është dita 9 e gjirimeve të një filmi Kosovaro-Zviceran Shqiptar dhe Macedonas. Pra, koprodukcioni është i përbër nga 4 shtete, por filmi zgjoj ka temë kosovare dhe regjisore skenariste kosovare. Është Blerta Basholli, regjisore dhe skenariste filmi zgjoj, i cili po gjirohet në Kosovë. Sot ka pasur gjirime në Janjevë. Producent të këti filmi janë Yll Uka dhe Balon Bajgora. Gjithatë, sot ka qenë një ditë angazhuar me shumë aktivitete dhe me zi kemi arritur që të ndajmë nga sheshi i gjirimit njërin nga producentet, i cili me gjithatë ka ardhur në studio, për kundur që ka pasur një ditë e lodhshme dhe me njëherë pas bisedës do të kthehet në shesh gjirim. Është Balon Bajgora në studion tonë dhe ne do të plasim për filmin zgjoj. Mirëserë dhe Balon. Si gjithë. E përmenda që keni pas një ditë lodhshme, sepse këtë e kemi pa përmes ekipit tonë. Ka qenë Roberti sot për të gjiru në shesh gjirim të filmi zgjoj dhe të regoj që ka aktivitet, është bë punë e madhe. Si po shkojnë punë? Mirë, dërime tani është shumë mirë të shku, koha në ka marë pak ma mirë se që kemi me ndu, po mene është kogja vape madhe, duke pas për asysh një pjesë të madhe gjirime dhe në eksterjer. Është pak fështirë, po gjithësësi jemi brenda planit, dhe shpresoj që vazhdojmë. Gjithçka të shkoj mirë në barë. Dita 9 e gjirimeve, sot keni qenë Janjevë dhe vazhdoni të jeni në Janjevë. Si kanë shku ditët deri më tash dhe cila ka qenë më lodhshme? Kjo më intereson ta di. Gjitha ditët janë lodhshme, po ideja është që shumica e gjirimeve janë brenda fshatit Janjevë, kemi zgjedhur sepse ka një estetik, një arkitektur të veçantë për fshatrave në Kosovë. Gjirime tjera kanë qenë në Nashet, afërsitë e Prizrenit dhe në Prishtinë. 80% gjirimet janë brenda dhe rreth fshatit Janjevës. Tani të flasim pak për rrëfimin e filmit dhe bashkëpunimin ndërmjet producentëve, me qenë se koprodukcioni është ndërkombëtar, me gjithë këtyre shteteve, Kosovë, Zvicër, Shqipëri, Maqedoni, besoj që okay, ju bashkon filmi, ju bashkon dashuria për të kriju film, po njerëzit janë ndoshta me bindje të ndryshme. Si po bashkëpunoni, a është e lehtë apo është vështirë, si është funksionimi në një punë të tillë ndërkombëtare? Pjesë e ekipit realizues ka ekip prej vendeve të ndryshme. Domethënë pjesë e ekipit është në Maqedonisë, pjesa është në Shqipëri. Kemi edhe drejtorin e fotografisë i cili vjen nga Gjermania. Tema është komplet temë kosovare, gjuha është Shqip, po në menoj që pikrisht kjo temë bazume në ngjarjet vërtet, të cila ka si temë fuqizimin e gruas, dhe një temë cila ka të bëj me luftë, po nuk i viktimizon karakteret, po përkundër zi japë forcë dhe japë energji për të ecur për para dhe për të i kaluar situatën cilë gjindën. Historia është historia e Faris, Faria është Grate Krushës, dhe në tanë se te ka Grate Krushës, dhe konkretisht është Faria, është personi cili e ka ha biznesin, i ka integru gjitha të vejat e Krushës, dhe tani me tani ka një biznes sukseshëm, dhe përmes këti bashkëpunimi, kësaj mundësie që ju ka jep, ju ka jep edhe një farë letësimi për të i kalu se që ka kanë pas më herët, po edhe për të shikus në drejtë ardhënës, për të pas mundësi, për të rritë edhe ata fëmi që i kanë, dhe për të pas një jetë pak më të mirë. Tema kosovare, pasojat e luftës, besoj që është e rëndësishme të prodhohen edhe mëtej filma me këtë tematik të ngjashme nga lufta dhe pasojat e luftës. Në fund fundit kemi luftën e dytë botërore që ka shumë dekada që ka përfunduar, akoma prodhohen filma. Por a ka qenë problematike për t'i bind të huajt për t'a mbështet një film të tillë? Domethënë si e presin temën kur ju propozohet diçka e tillë? Sidomos zviceranët kanë fjalën, sepse është fjala edhe për Fondin Shtetëror Zvicrës, edhe për Televizionin Nacional Zviceran që financon filmin. Po. Përveç kësaj është edhe koprodukcioni i parë Kosovë-Zvicër që bëhet.
Edhe është, janë tri lloj fonde, është fondi nacional i filmit zviceran, fondi regional i kantonit të Gjenevës dhe televizioni nacional zviceran, cili është edhe po ashtu bashkëprodhues. Tema, unë mendoj që është nuk është shumë rëndësishme se a trajtohet lufta, a trajtohet është tema ata që i ka nxit për të qenë pjesë e këtij projekti. Edhe të po potencialin ndoshta të projektit, të e po karakterët që janë mbrana projektit, që janë karaktere shumë të forta, kemi një cast mrekullueshëm. Unë mendoj që kjo sa i përket bashkëprodhimi nuk është bashkëprodhimi i parë që na e bëjnë me Maqedonisë në Shqipëri, në gjithë projektet deri tani që kemi pa, kemi vë koprodukcion në Maqedoni Shqipëri. Maqedonia nuk i ka shiku fort a është temë luftës apo është temë diçka tjetër, kryesorja ka qenë në bashkëpunu edhe e shohin si një treg, do më thonë ata e shohin filmat Shqip e shohin si treg potencial në Maqedoni, në Shqip, në Zvicër. Në Zvicër po ashtu, ne kemi një përmi 350.000 banor në Zvicër cilët janë Shqip folës. Dhe ata e shohin si një treg potencial. Është, do të thonë, minoriteti 4 në Zvicër është po, shqiptar. Po, për nga numri është i 4. Dhe ata shih përfaqësimi edhe në kombëtarën në Zvicranës. Po. Kombëtarën jemi 80%, po rregull. Natyrisht do doja të flasim pak për gjithçka që është bërë gjatë këtyre ditëve xhirimit, ju përmendët detaje, po më intereson për punën që kanë pas përqafimi i roleve nga secili prej aktorëve, përmendi Ylka Gashi, Qun Lajçi, Aurita Gushi, Kumbrije Hoxha, Adriana Matoshi e të tjerë që janë pjese e filmit Zgjoj. Janë gjithse 53 role. 53 role? 53 role. Brenda film. Shumica janë femra. Kemi bërë një audicion gjatë, në më thonë Blerta ka pas kohë dhe hapsirë të njaftushme me bërë audicion në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni. Kemi pjesë të kastit edhe aktorë shqiptarë nga Maqedonia. Kemi Adem Karagën dhe dje kemi pas gjerim. Ka shku gjithë shka mirë. Unë mendoj që kjo është edhe ndoshta suksesi potenciali këti filmit është që me shumë përkushtim dhe kujdesje i ka përzgjedh rolet edhe jo ka besu rolet Blerta aktorve. Roli kryesor Ylka Gashi është një rol i cili qysh prej fillimit kur u shkru ky skenar, Blerta e ka pas si imazh për të luajtur rolin e Faris. Ka qenë një rol, është një rol shumë i vështirë për Ylkën, po cilët unë personalisht si producent jam shumë i lumtur me atë që kam pa deri tani, sepse filmi është paralelisht duke u montu. Gjithçka që agjerohet, një ditë ose dy mrapa e kemi të montume, që me pasë ku... Dhe kështu nga dalë të cotë filmi? Po, është një verzion i montajës. Në fund, ditëve të gjirimit e kemi një dorë, një shtresa parë montajës, pas taj sepse filmi do montohet nga një montajër zvicëran. Dhe thënë, gjithë faza e post-prodhimit do bëhet në Zvicër. Montajë, kolori, miksi audios, gjithë shka që ka lidhe me post-prodhimin dhe bëtë ndej. Po, atë që jemi të e po dhe me tani, ka qenë dhe producenti alë zvitrane këtu, e kemi qenë në studie, kemi shiku dhe ajo gjithësësi ka qenë shumë e surprizume me cilësin dhe nivellin e aktrimit këtu se na. Ta shtë të shofim, po mënej, shpresojmë që kemi në ratë parë një film të mirë, të jemi na të knashen me atë produkt që i kemi para nesh. Pastaj, na e kemi nënshkru edhe një para kontrat me një agencion i cili miret me distribuimin edhe shqitjen e filmave në për festivalet dhe në për tregun dërgumtar, është Pluto Film. Ata e presin verzionin e parë të montajit për të nënshkru kontratën finale. Ne e kemi bo bashk me Pluto Film dhe me producenta tjerë një strategji potencialet distribuimit filmit dhe të shqitjes. Tani me që kemi edhe televizionin zviceran në pjesë të bashkëprodhimit, kemi një garantë që filmi do
transmitohet në për televizionet zvicrane, edhe populata zvicrë të ketë mundësi me pa. Edhe këtu dhe ketë normal, po filmi ka vetëm një mundësi të devotimit në tregun ndërkombëtar, përveç festivaleve, më fjallë. Pastaj të shofim e bëjmë. Natyrisht. Me festivale si po prisni, se kur the që të huajt i kanë lavdrua aktor, kjo nuk është më befasi edhe së por bën lajmë në Kosovë, se filmat tanë, aktor tanë, film bërësit në përgjësi, kanë marrë vlerësime shumë të mira, shumë të larta në festivalet të ndryshme, kështu që artistët i kemi të mirë. Definitivisht, nuk kam fjallë atë, artistët i kemi shumë të mirë. Përgjësi, kina asë në Kosovë janë një cilësi e mirë, po që e bënë veçantë, janë temat cilët na i kemi. Ne imi përmen një vend i vogël, po kemi qa të regojnë. Të regimit që i kemi na, shumë për ty në janë shumë filmike. Edhe kur në rastis me bisedu me kolegë në për festivalet ndryshme dhe i të regojnë tema të caktume që ne i jemi duke i trajtu ose duke i zhvillu, ata habitën ne kur i thojmë që është e bazume në gjarët vërtet ose është në gjarët vërtet. Janë tema trana me të regimit forta, dramatike, me tema dramatike, sociale, avantur, kemi edhe tema interesante për thriller. Nuk është edhe rastishme që filmat Kosovar është një për filmave dytë rekord që ka thyrë në Zvicër. Është një film shqiptar, është tykisht një altë, është një film total komercial, po kjo të regon edhe potencialin e filmave shqip në të regon dërgëmtar. Edhe mundësin e distribuimit mërën atje dhe kërkesën e populatës tonë në për botë, në për Evropë, për të shiku filma shqip dhe trajtimin e tema shqip. Unë e menoj që filmi Zhoj trajton një temë interesante që ka të bëj me luftën, po cila nuk të regohet në asë një moment, nuk të regon karakteret si viktimat të luftës, po të regon që si karakteret forta e cila dojnë të gjenjit ardhme për vetë dhe për familjën e tyre duke lanë në basë, ose po kur pa e harru të kalume se që ka ndonë, po duke jetë për para. Nuk është rastishme që një pjesë e madhe ekipit është jënë femra, regjisoria, tema, aktorët, një pjesë e madhe stafit është jënë gjinisë femrore, është edhe shumë rëndësi që kjo që roli femrës në shoqëri po vjen duke gjithë vendin e vetë, pozicionin e vetë, e cila unë mendoj që është një shtesë, një fuqizim, cilë është i mirë se ardhën e mirë se pritëm për gjithë. Po më duke që në Kosovë është një janë marë seriosisht të levizjet që ishin në Amerikë kryesisht, por më tepër role grash dhe më tepër gra në prodhim të filmave, pra të zbujmi dhe të zbësoj që ka hapsirë për të diskutu. Ne kemi regjisore të mrekullushme, përso, por shjetë tani edhe në Kardhë Vivari, edhe gjithan dhej. Kemi edhe Blertën, kemi Blertën tjetër të ashtë që përbojmë në filmin tonë. Dhe thonë njën, kemi, për fatë mirë, kemi regjisore shumë suksesme dhe dinë të përzgjedhin temat të veçanta, cilat edhe i trajtojnë njërë shumë të veçanta. Ka një ndjeshmeri ndryshme. Edhe une personalisht kam dëshirë të punoj me regjisore femre, sepse i qasën temave ndryshe prej regjisore mashkull, nuk përthom që është ma mirës të ma keq, po është një këndvështërim tjetër që li mu une personalisht të përqej. Unë do të doja që një pytje t'jashtroje skenaristës dhe regjisores, po ndoshta edhe mund mjapësh përgjigje sa do pak, me qënë se producent të i filmit edhe i dinë sësi kanë shku punë për filmi. Kur filmi bazohet në ngjarjet vërtet, tani, si është e gjithë procedura, inspirimi aktorve, a janë taku me personajët e reale, edhe a ka frikë ekipi nga ndikimi i personajët e reale? Jo ndikimi i tyre drejt për drejt, po pa vetë dije për dashti për shtatën sa më shumë. Filmi është i bazu në ngjarjet vërtet. Blerta ka pas këtë teme, është duke zhvillu ka 4-5 vite. Filmi fillim e shtu më bështet nga qendra këtë kinematografike e Kosovës për zhvillim. Dhe këtë mundësie ka marrë Blerta shumë seriosisht dhe u taku disa herë me karakterin, jo disa herë, po shumë herë.
ajo është vetëdijshme që jo gjithë historia jetës sajna është brenda filmit, sepse brenda jetës sajna janë disa filma, do më thanë, unë mendoj, vetëm aqë sa dijune, janë 5 filmat ndryshme që mund të bësh vetëm nga jeta e ati personajë, Farijes. Filmi, skenari ka kalu në për disa fazat ndryshme, u zhvillu në midpoint për script development, kemi pas edhe script doctor ose konsulent të skenarit, cili vjen nga Zvicra, edhe ka kalu në për disa loj filtrime, dheri se ka ardhë në fazën e provimit. Definitivisht, Faria është, ne kemi, gjithë shka kemi shku, kemi pasë si jeton, yll ka u shku, taku me Farien, me shiku tiparet, veset, qysh mimikat, qysh ajo, i qasëve problemet përditshme. Unë e mënoj që është një proces, nëse bazosh në një gjarët vërtet, definitivisht është që ti duhet të shkosh, të analizosh, të studiosh karakterin, ose jetën e ati personajit cilë ti e trajton, ose problemin, ose konfliktin cilë aje ka. Blerta e ka po këta shumë mirë. Unë jam, unë edhe Ylli, këtë rast jemi shumë të knaqen me skenarin, edhe konsulentja nga Zvicra që ka punu Blerta disa javë, realisht disa mujë me to. Kam pa disa fazat ndryshme të skenarit, dhe tani jemi në një fazë që unë mënej që skenari është i plot, është i bazum gjarët vërtet, ka shumë sene mërënda skenarit cilat jënë trillim, po ka shumë cilat jënë të vërteta. Po film është kjo. Jo gjithë qka është filmike. Pashtë që e prandaj. Keni vëndat se kur do të jetë filmi i gatshëm? Kur do të aketë premierën? Filmin jemi në direkt, tregova, direkt vjen në montazheri Zvicra në tani me datën 20, 20 gusht. Edhe direkt mas gjirimit, Blerta nuk ka asë një ditë, realisht, duke t'i ka 2 ditë pushim, ka më fut në procesin e montajës. Kemi pas një, kur bat një lock picture, ose një mbyllet imajët, ka më tregu distributorve. Edhe pas taj qofë, ne kemi një strategji të festivalit, cilë e kemi bo bashkë me Plutën dhe me producentat. Shofim, po mënej nuk përdu me thonë i kemi atë strategji ose këtë strategji, jemi duke ndje këtë festival e po atë festival, gjithësësi jemi duke ndje kategorisë A, jo nuk diskutohet, po. Shofim, po mënej, kryesori është të bëjmë njerë një film të mirë, të jemi të knaqëm atë produkt, mënej, mendoj që filmi e gjemë vetën vetë në për festivalu. Kjo është kryesori është që ne të jemi njerë të knaqëm me produktin që kemi realizu, pas taj vlerësime do vim vetë. Dhe jemi sigur që do të ketë vlerësime të shumëta, edhe duke u bazu në historinë e drejtimtarëve të filmave të Kosovës, po edhe tema puna e madhe ndërkombëtare që po bëhet është një lloj garance se do të dalë mirë dhe do të ketë sukses. Besoj këtu e ndjeni. Nuk diskutohet, po më ne, ajo është qëllimi, ajo është... Unë e mendoj që ne kemi bëhet, dhe më thonë nuk është që tani direkt, në basë bjullet filmit jemi duke kontaktu nga e para me festivalje. Filmi ka qarkullu në për tregova, në për midpoint, në për festivalit ndryshme në Berlin, kemi qenë, kemi pas kontakte me drejtorët, programerat të festivaleve. Ata vetëm janë në djeni me temen, me qka është duke prodhu. Filmi ka fitu këtu në pre-film fest një qmim, ka pas një farë zhvillimi këtu, realisht projektës e filmi, e këmë fjallin skenari. Kështë që vetëm është u kryu një faze pare informimit në për marketet ndryshme të filmit në për festivale, dhe shpresoj tani që me futjen e Pluto filmit, distributorit dhe agjensis të shqitjes, atëre do kjetë një qasjet ndryshme, ata i kanë kanalet e veta, i kanë kontaktet e veta, kanë strategjinë se si e plasojnë filmin e për festivale, të shofim. Anë me ndoj që ne kemi një provoj për plasimin e filmit, po në me ndoj që ata janë pak ma, kanë ma provoj së na.
Duhet të pyes edhe për fund, përsëri të kthehemi sheshit të gjirimit. Janjeve është ndru edhe në një lloj destinacioni turistik. Të vi njerëzit, t'ju endhin andaj pari, duhet them, nga dëshira për të shiku se si gjirohet filmi, ju pëngojnë juve? Është neve, para se me fillu me gjiru një Janjeve është për me një fshatë shumë piktores, shumë i bukur. Është komplet ndryshe për gjitha fshatave që a i kemi vizituna në për kërkimin e lokacioneve që në për Kosovë që e kemi bërë, këtë gjatë. Po që është edhe ma e veçanta është pritjen që në kanë bërë. Kemi ndëgju fjallët ndryshme për gjirimet ndryshme në Janjeve që kanë dorë ma erët. Unë jëmë surprizu me mikpritjen që në kanë bërë. Absolutikisht kanë do dhe raste ku e kemi bloku gjithë sheshin e Janjeve, se kemi bloku plotësisht. Pa qarkullim dhe kam pas durim, na presin, dresa të krymë skenen, pas taj të kalojnë, pa fjallë, pa me një butësi dhe një mirësjellit cilë, se kumë rastis ma herët, kështu që unë jam shumë i lumëtur momentalisht që shka nëjtë dhe vitë tashtë gjirimet një Janjeve. Unë menoj që edhe për ta është një atrakcion, sepse nuk është që ndodhë diqka shumë në Janjeve, edhe ardhja ty në për rreth, duke majtë qëtësin dhe duke të shku nga distanca, në neve nuk nga pengon absolut. Unë menoj që vetëm është që në nderon. Gjithësësi që po. Unë falenderoj shumë që erë dhe valon edhe po jorë vërtet suksese. Po besoj që të kemë mundësi të shihemi duke uru suksese e filmit që të kemi mundësi të bisedojmë në studio në të ardhën. Shumë falenderit juve për hapsimin që po në epni edhe shpresoj edhe që herave tjera duke kemi filmin e prodhum, kemi mundësi dhe të shikojmë imazhe brenda filmit edhe pse jo ndoshta me një sukses. Shumë suksese, shumë suksese, është knatësi, dashur miq, të flasësh për prodhimtari nga vendi, e cila prodhimtari këtë rast filmat arrin të kenë suksese të mëdha. Ne pa të mundësi të flasim për një film i cili vetë është duke u gjiruar një koproduksion Kosovë-Zvicër, por me mbështetje edhe nga Shqipëria dhe Maqedonia, zgjoj me regjisë kënartë Blerta Bashollë në studio patëm producentin e filmit Valon Bajgorën.